Zonja dhe zotri. Prej disa ditësh telefoni ulu shqiptarët. Po përjetojnë. Po ndjekin në mënyrë të pabesueshme zhvillime të denja. Si për romanet e Franz Kafkës, apo të realizmit fantastik të Garcia Marquesit, në qofë se duhem t'i japim sens humori. Skenat e një njeriu i cili kalon nga skandali në skandal, nga aktet e turpshme në akte tjera, po kaq të turpshme. Një njeriu që dëshmon se nuk i ka mbetur qoftë dhe një grimcë më e vogël e integritetit moral dhe politik e integritetit qytetar. A mundet kush t'imaginonte se një ish lider i ri do të mbyllte karrierën e tij politike në vend të nënshtrimit të verdiktit të 44.000 anëtarëve të partisë së tij në blindimin dhe shtrimin në bunker burg të selisë Partisë Demokratike, bllokimin e saj, bllokimin e hyrjeve në këtë seli për deputet Partisë Demokratike, mbushjen e kësaj selie me kriminal delinkuent që kanë që rëndojnë mbi shpatullat e tyre vrasje njerëzish, trafiqe kriminale, akte seriale, gjerë tek fanatizma dhe ekstremizma të denueshme.